se sudja Bush vedet, popullit me i dark. Kur? Sot e 1000 vjet. Po, po. Sot e 2000 vjet. Menjen popullit me i dark sunja mush. Me dal dark aty me bon laka laka kot pa argumente, pa fakte. Unë e kuptoj që kam prit sulme nga gjitha anët. Po nga qirë, po zbet lafo, sulme, mendime, njerëzit kanë mendime o strese, pra ndaj janë këtu, se cilë... Edhe unë e kam drejt, nuk më kështu mendime dhe ty në me thonë që jeni shpifsa, rrenca, shfridzoni për mu viktimizue situata. Po ke mendime të të vlatë shko, bjeri si, si a ndjen ti që ti birë vetëm ti esh i qetë. Kjo është ideja, që ti të flasësh me qetësi, ti japësh mendimin tënd të kundërshtosh si e mendon ti. Unë do të tregoj që jam provokuar nga i fenomeni. Se ne këtu s'kemi. Unë sot e kam të treguar që jam provokuar.